إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الله جل جلاله فلندروهم بتن بريتين دين ذا فالي كركوهم. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rab dhe i dërguar i tij. Të ndruar vëllezër besimtar, në gjuhën e kaluar kemi trajtuar kushtet e pendimit. Dhe kemi thënë se dyert e pendimit janë vazhdimisht të hapura. Zoti xhalla xhelaluhu i gjithëmshirshmi dhe falsi na thret vazhdimisht që t'i kthehemi ati, të përmirsohemi, të kërkojmë falje, para se kjo të bëhet vonë. Nga se edhe kjo ofertë hynore e ka, do të thotë, afatin e skadencës, kur përfundon dhe nuk ka mundësi njeriu pastaj me çfarë lëçmimi të kthehet në këtë ofertë. Andaj kohëzgjatja e ofertës është jeta jonë, ndërsa ne nuk e dim përfundimin e jetës tonë. Dhe kjo jep me kuptu se ne duhet të shpejtojmë në pendim. Dhe çdo prolongim, dhe çdo shtyrje e këtij pendimi është realisht në dëm të vetes tonë. Ka mundësi që njeriu në befas me e, do të thotë, vizitu meleku i vdekjes, befas me turkit vdekjen në derën e tij dhe nuk i jep afat kohor, do të thotë, as për një fjalë më të vogël e lërë më për të penduar dhe për të kryer Allahu xhalla xhelalu. Andaj në çdo vend në Kur'an ku Allahu xhallahu ala na ka fol për pendimin, për kthimin, na ka inkurajuar që të nxitojmë drejt pendimit. Dhe kemi thënë që ky pendim duhet të jetë cilësor, i qëndrueshëm, jo si përfaqësor dhe formal. E për të qenë pendimi cilësor, atëherë duhet të ndërtohet në shtyllat e këtij pendimi që i kemi trajtuar në xhumën e kaluar. Besimtari të ndinë keq ardhje për mëkatin që ka bërë, të ndërpret me një herë bërën e ti mëkati dhe të vendos me bindje të prerë dhe vendosmëri të palëkundshme se në të ardhme nuk ka më këthyn e atë mëkat mo. Ndodhë që më këthyn do është të gabimisht, prapë vlen e njëta procedurë. Dhe sërë bën mëkat, prapë kështu pendohet, nga se ka nëvoj me investu në qëndrushmërin dhe cilësin e pendimit të ti. Mëkatë e njerëzve të ndërua lëzër janë të ndryshme. Mëkatë e në raport me Zotin, por ka dhe mëkatë e në raport me njëri tjetërin. Do mon, i bëhet Allahut mëkatë drejt për drejt, duke shkel diçka që ka Allahut xhallahu ala nuk e ka lejuar, por mund t'i bëjmë Allahut mëkatë edhe duke shkel njëri tjetërin, duke i bërë padrejtësi njëri tjetërin, edhe këtu mund të mëkatojmë. E kushtet e pendimit cilësor, ato tri që i përmenda, vlen atëherë kur mëkati është mes teje dhe Allahu xhalla xhelaluhu. Mirë, po në qovë se mëkati ka lënë, ka dikush për njerëzve, do më thonë i ke bërë Allahut mëkat për mes dikujt, si për mes dikujt, duke i bërë padrecia ti, duke i bërë keq dikujt, duke i uzurpu në dënje pasuria, po të drejtë që aje ka, e kështu më ratë. E këtu shtohet edhe një kusht i radhës, e që për ta do të flasë sot, insha Allah. Në një hadith, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Besimtar i vërtet dhe i drejt, është ai që nga dora e ti, dhe nga gjuha e ti,
janë rahat të tjerët. Ka mundësi të ndërruzë njeriu të mundohet të jetë besimtar, të mundohet të jetë në raport me Allahun i devotshëm. Mirë po, në raport me të tjerët, nuk është i këtillë. Nuk janë rahat të tjerët nga dora e ti, nga zulumi ti, por ndoshta nuk janë rahat as nga gjuha e ti, i lëndan, i ofendan, i paragjykan, e kështu më radhë. Dhe kur një besimtar të i kalan këtë vi të lejuar dhe i bën dëm të tjerëve me dorën e ti apo me gjuhën e ti, atëherë duhet të pendohet. E pendimin e nënkuptan atë që e ka cek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e njohur që e transmeton Buhariu në sahihun e ti, ku ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam: kush i ka bërë pa drejt dikujt sot, le t'i kërkon falje sot, le t'i kërkon halal sot, para se të vijë ajo ditë ku nuk vlen dinari e dirhemi. Pare valuet të sekuat, dinari ka qeni i arit e dirhemi i argjenit, si kur e sot euro, dolare, kështu më radhë. Nga se në atë ditë, vazhdojnë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në atë ditë shpagimi pastaj bëhet me vepra. Mirën nga veprat e mira të këti që ka bërë pa drejt, dhe i ipen këti që i është bërë pa drejt, me ala hakun. E në qoftë se nuk ka veprat mira me ala hakun, u amertë të tjere mëkatet dhe ngarkohet me to. E ati që i shterën veprat e mira, duke ala hakun e huj ditë në gjykimit, dhe ju hudhen mëkatet e tjere, pa dushim se kë njeri vështire ka me shpëtu. Përfundimi ti është zjarë i gjenimet Allah në ruaj. Fjale e pejgamberit sallallasan, feljetë hallel humin hu ljevm, letë kërkon halal sad, është me dhërri shumë dhe me thënëse. Të gjithë ne munde me bo padreci, me hin hang dikujt, nga se najmi njerëz që komunikojme me të tjerët. Njeri ju është krije sociale, nuk jeton vetë. Si të tërë me dikan në shoqëri, në një fjalë, sjellje, e qëllim të apo pa qëllim, ka mundësi me e lëndu dikan, ka mundësi me e dëmtu dikan. Andaj besimtare gjithë mund është i këthyëshëm, i guximshëm e kërku halal, nuk mban i natë, nuk është me ndjemadë. Nga se aje din se i natë i sotit i kushtën shumë nesëm. Aje din shumë mirë se me ndjemadësia e sotit i kushton shumë këtë nesër. Nëse besimtari drejt kalkulan me të nesërmën, jo me të sotshmën. Kalkulan me botën tjetër, jo me këtë. Ka se kjo është kalimtarë dhe shkam. Si mi kërku njërët halal? Varsish nga dëmi që është bërë. Me fjallë. Ose nëse i është marri që ka patërështë, me ja këthy ato. Me ja këthy. Nëse është përgoju, është folë keqë për të dikun, me folë mirë për te. Me përmanë me të mira. Ashtu si kur që ke ndiku, te dikush, që aj me pasë mendim të keqë për diken, e tash pendimit në nënkuptan, që të ndikësh te aj dhe të tjerët, që të kenë mendim të mirë për te. Dhe si kur që e ceka të rëzër padresia, dhe mëkatimi në raport me të tjerët është i niveleve dhe kategorive të ndryshme. Mëkati që mund të bën fëmiu në raport me prindin e tij, ti kërkon halal. Jo ndoshta shkelje e caktuar, mjafton mos kujdes, mjafton mos respekt, mjafton kthimi fjalës që ti jesh i obliguar me kërku falje. Ti jesh i obliguar me kërku halal. Mjafton kaq. Mes bashkëshortve, padresia që mundet burim i ashka këtu gruas e ti, tjetë mos mirë njëhës, apo tjetë aj që kërkon për te mundësive, mos të kujdese si duhet, mos të përush obligimet familjare, gjitha këto jenë padresi. Dhe njeriu nuk ka mundësi të kalohë me shpëtu, edhe në qovë se vazhdimisht në saftë par falet, edhe shkon qdo vjetë në qabe, edhe jepë sa dhe ka vazhdimisht, fështire ka me shpëtu kokën din e gjukimit nëse den me hak të familjës të ka lagjën e gjelalu.
Nga se qëfar tha pejgamberi sallallahu sallam, mjafton për njërin mëkat, kefa bil mer i ithmen, mjafton njëriu me pas mëkat të madhë të kalla gjellore, që kjo mëkat të mjafton me të shkatru, nëse njëriu del për Allahot, e i ka humb ata që ka pas në përgjësi më urujnë. Më kujdes për ta. Do të thotë, padrejtësia, mos kryrja e detyrën dhe i familjes, të mjafton mëkat për Allahot, madhuar Allah në ruaj. Po edhe gruaja, që të kujdeshme, nga se, pa dyshim, aja që kërkohet sot është e drejt, që mos të ushtrohet dhunë në familje, dhe mos të keqpërdoret forca e burit dhe i gruas, e kështu më radhë, nga se haram e ndaluar është. Mirë, po kjo nuk duhet me ndiku që tashmë pala tjetër gjinia femërore të lastohet ndoshta deri në atë mas edhe të ushtrohet dhunë në emër të viktimës. Nga se edhe gruaja ka mundësi me ushtrohet dhunë dhe i burit, ndoshta jo fizike, por psiqike, të ngarkesat të shumëta, me i pengua ati, me i kryjt e tyret e ti të përdeshme që a i ka. Edhe këtu të me pas kujtës. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si kur që i ka kërsnu burat, dhe va ka thej gëmendjen, të qëfar mëkati mund të kënë për Allahot, në që se nuk janë të kujdeshme kërshi, grave të tyre. U ka thënë edhe grave gjithashtu se, shumitë se grave rezikujnë me përfundu në gjëhnem, ju pëndri mëkat tjetë për rëtë se, mos mirë njohje e tyre ndaj burave. Nuk janë mirë njohës, i bën vazhdimisht mirë, i bën vazhdimisht mirë, e njëherë një dëshirë nuk e plëcen, thotë kur harin së ta kumpa. Kështu tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po as kujdes. Andaj këto janë gjëra që janë praktike, janë përditshme, por janë të kushtueshme. Ose shoqënia mes veti, ndoshta fqit mes veti, ka mundësi, ndoshta njeriu pa qëllim ka bën në zullum. Zakonisht në banimet kolektive duhet të qenë më i kujdesshëm se në banimet individuale. Ose në rrugë, ose kudo qoftë. Besimtari është vazhdimisht i kujdesshëm. Nuk i bën zullum askujt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të vëzër, jo që e ka ndaluar padrejtsinë ndaj njerit, por e ka ndaluar padrejtsinë ndaj kafshës. Edhe kjo është mëkat. Kafshës me ia cënu të drejtat, me i bë zullum kafshës, haram është. Dënohet tek Allahu xhelalu xhelalu. Një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ndali njëri, nga sa ishte i dërguar i Allahut. Dhe Allahu i shpallta ati atë që njerëz nuk kishin mundësi me ditë. Dhe pejgamberi më tha, "E kujt është kjo deve?" Tha, "E imja ja Rasulullah." U lëmëru njëri pit pranish me tha, "E imja është kjo deve." Tha, "Ke frikë Allahun këtë deve, nga se kjo po ankohet se po e rrah dhe po e ngarkon më shumë se ç'i duhet." Edhe ai kupton me instinktin e vet, edhe pse është kafsh. E ndaluar është. Në ka porositë pejgamberi sa son që kur thehet kurbani tash afër kurban bajrami. Apo edhe në raste tjera kur therrëm kurban, me qenë kujdesshëm mos me e mundu kafshën gjatë therrjes. Edhe pse ajo është kafshë po e therr, megjithatë ka thënë pejgamberi sa son, me mreh një të mirë e me prej mirë e me prej dikush që din, jo dikush që s'din me bëu eksperimentin të edhe me mundu dhe me torturu, edhe pse është kafshë. E qëfar të mërë me të tërtru njërin, e mi bu dëm njërit, e mi bu zlum njërit, e ke qëfar më katë është. Po në një pas kujdes, me pas frikë Allah në Gjellë Gjellë Hu, edhe me e inkuadu edhe këtë kusht të këpendimi, nga se mas me ndën njëri se vetëm në qofë se me Allah në i ka punë mirë, është në regull e s'ka gale për njerëzit. Nga se të nëvëzër, kjo matematikë është e gabuar. Nuk ka mundësi e pa mundëshma është njëri ju, si në bazëmësime e fetare. Me i pas punë mirë me Allahun, dërsa me i bo zlumë njerëzve. E pa mundë shmashtë. Mlenin fund të kësoj hudbe të them një hadith, që e tërgën qatës këtë që përmendë në mëherët. Muhammedi sallallasëm ka thënë, aj i cili nuk është mirë njahës nda njerëzve, nuk ja u dinë për mirë njerëzve, të mire që ja kanë bo, aj nuk ka mundë si me qenë mirë njahës asë ndaj Allahot. Shumë bukën në lirë. Donë me qenë mirë njërë ndaj Allahut, bëhë mirë njërës e ndaj të tjere. Kush do që të ka bo mirë? Madje me një fjallë, madje me një gotë ujë, madje me qëka do qoftë ka bo mirë? Bëhë mirë njërës. Dija këtë, mos e harra, por këtheje me të mirë. Kështu në kam sufejon. Për ndryshe, bëjmë mëkat. Dhe nga kjo mëkat duhet të pendohemi, duke kërku halal dhe duke ua këthyre njerëzve, atë që ua kemi marë padrejtësisht. Allahu na mundësof që të kemi sillet mirë njërë me tjetër.
mos t'i bëjmë zullum njetërit, po nëse ndodhë, t'kemi guximin e t'i kërkujmë falje. Po edhe ata që u bëtë e pa drejtë, t'kemi guximin që t'falim. Kur dikush me t'vërdit, e mbledh vetën e ti dhe vjetët, në falë e burë, bënë dhe t'i burë, thuj, falë t'koftë. Nga se kështu shtu dashnia dhe respekti dhe kështu ndërtu dhe shoqënia. Allah në runë nga padrejtësia dhe nga çdo vepër e keqe, Allah në bëhë nga ropët i të penduar dhe Allah në e falë mëkatët tonë. E kullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkoni falje nga Allahu, nga sallallahu alaihi wasallam, është mëshirues. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu ssalati wa tammu taslim ala khairi khalqillahi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të ndërruazër, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam det në fund të jetës e ti, ju tha shokëve të ti, gjdo kujtë për juve që ndoshta i kom thonë diqka që e kam rëndu, e kom lëndu, apo ndoshta e kom lëndu në formë caktuar, ta din se Allahu Gjellewala atë që e ka përtu për meje, kom i abu shpërblim, do në kërkoj falje, pejgamberi sallallam, dhe i përgëzaj për shpëllim të ka Allahu Gjellewala për atë që e kanë parë nga pejgamberi sasën. E qëfar padrësi ju ka bu pejgamberi sasën? A ka pasë mëzit dikush me artë e kë pejgamberi sasën me thonë, ke lëndu me këtë fjallë? E pa mundës me ka qenë. Nga se aj kur asken se ka lëndu. Kur asken se ka ofendu. Kur asken se ka shajtë. Me gjithat, ka dashtë e të shambullë. Une! Po ofrohem para jush, me mundësin e gabimit. E kush pas këti mundet me hezituar me thonë, unë e zgaboj kur? Përndaj, t'jemi me të vërtet sinqert, besimtar të duar, ta kuptojmë finë si drejt, edhe t'jemi mirë njës, por në momentin kër në bëhet e qartë, dhe në momentin kër bindemi se kemi gabu, nuk duhet ndërtuar vetën dhe shkatruar vetën bi bazën i natit e me një mëllësit, por të kërkujmë falje, nga se kërkimi i faljes është burni, kërkimi i falës është njerëzi, kërkimi i falës është besim dhe devasmëri, nuk është nënçmim dhe nuk është përbuzje. Por dhe falja është me e madhe se kaq. Nëse kërkimi i falës është kaq i madhe, falja është hala me e madhe, i lume e që falë. Nga saj që falë, ati Allah ka mja falë. Të nëruar në fund, lëni që edhe normal vera, sjell, ndonjë ndryshimet shumë ta, koha mirë, dalja njerëzve, për ndërto është edhe ardhja e vëllezërve tonë dhe motrave tonë nga diaspora që vinë me vizitu vendin e tyre dhe me qenu përpushime në vendin e tyre. Unë të gjithë ju urdhëroj mirë se ardhje, mirë se Allah në Gjellewala që të kalojnë ditë mira në këtë vend, në vizit të afrën të tyre, po edhe në shëshni të knaqen me vendin e tyre në Kosovën, edhe kudë që të shkojnë Zotë i ruajt, dhe dua që publikisht para jush të gjithë t'i falënderoj dhe t'jem mirë njës për gjithë kontributin që po ajapë për vendet tyre, për familjarët, për çdo projekt që këtij vendi duhet dhe nuk është do të thotë e fshehur ajo çfarë ata bëjnë për këtë vend. Çdo vit domethënë dihet se buxheti i familjeve dhe i vendit tonë rritet mos të madhe nga ardhja apo nga dërgesat e tyre prej atje ku janë. Nuk do të thotë që ata që kanë shumë, por elhamna kanë zemër dhe kjo është e rëndësishme. Nuk është më rëndësi sa ka njëri në gjep dhe në kulet, po më rëndësi është sa ka në zemrë në ti. Dhe dashuria për vendin tënë po i bënë që me kalu kilometra e kilometra, ma dhe me kalu në për teritor të rrezikshëm, ku po dënohon e po keqëtrajtohen, prapë se prapë nuk po i ndalë kjo që me vizitu vendet tyre. Zoti i shpërbleft dhe i ruajt, dhe Allah na mundsof të jemi mirë njohës dhe t'i presim si duhet, por bashkarisht të ndërtojmë të ruajmë vendin tonë, nga se kemi emanet dhe kemi në dhonë përësi për Allah për këtë. Për këtë vend, për këtë gati që Allah në ka dhonë. Zotë Gjellewala në adhash mirë në këtë dunja, dhe Allah në adhash mirë në botën tjetër. Allah Gjellewala në bëft gjithmon të dëbëshëm, produktiv, edhe nëse gabojmë, Allah në faltë. Këtë që ndoshtë e kemi lënduar me fjallë, në e bënë halal. Këtë që e kemi lënduar në forma saktuara, në e falë, në e bënë halal. Nga se nuk i dijet fundit, anë nësë Allah që të kemi përfëndim të mirë, dhe për Allah të dalim të shkarkuar nga borçet e njerëzve, e me borçet e Allahut kena me dalë gjithë, pa ajo është i gjithë mëshirshëm dhe është faljes, andaj lutim Allahun që të na falë.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله محمد رسول الله